U arestua për ngacmim seksual ndaj dy nxënësve të mitura, gjykata lë në burg mësuesin Bledar Duro në Korç. Bashkëshorti e mbron, ishte nën efektin alkoolit. Gjykata Korçës ka lënë në burg Bledar Duron, mësuesin e shkollës 9-vjeçare Sotir Gura, i cili ra në prangat e policisë pas denoncimit se ka ngacmuar seksualisht dy nxënësit e tij të mitura. E pranishme në ambientet e gjykatës ishte edhe bashkëshortja e tij, e cila i ka dalë në mbrojtje duke thënë se vajzat i ka ngacmuar nën efektin e alkoolit. Mësuesi u shkruante në rrjetin social WhatsApp dy në 14-vjeçareve pas shkolle. Mesazhet janë bërë të shpeshta dhe sipas burimeve kishin përmbajtje shumë të rëndë. Kanë qenë vajzat që bashkë me prindrit janë drejtuar komisariatit të policisë së Korçës për të denoncuar rastin ku kanë nxjerrë edhe mesazhet që u dërgonte mësuesi, ndërsa Duro është pezulluar menjëherë nga detyra e tij si mësuesi lëndës art pamor.